Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Kuvendi i Maqedonisë së Veriut miratoi riorganizimin e qeverisë duke përfshirë ministrat e Aliancës për Shqiptarët, e cila është bërë pjesë e shumicës parlamentare. Ministri i ri i drejtësisë është zgjedhur Krenar Llogar, ministri i shëndetësisë Fatmir Mexhiti, i administratës publike dhe shoqërisë informative Azir Aliu dhe Kaja Shukova për ministret ekologjisë. Ndryshime të miratuar me 65 vota nga 120 deputet në sallë. Riorganizimi i qeverisë së kryeministrit Dimitar Kovacevski erdhi pas vendimit të partive në pushtet, Lidhje Social-Demokrate dhe Bashkimit Demokratik për Integrim për zgjerimin e shumicës parlamentare duke përfshirë Aliancën për Shqiptarët. Kryeministri Kovacevski tha se zgjerimi bëhet me qëllim të forcimit të shumicës për vazhdimin e kursit të integrimit evropian të Maqedonisë së Veriut. Debati për zgjedhjen e ministrave të rinj nisi më 13 shkurt dhe zgjati 2 javë për shkak të bllokimeve në fjalimet e gjata nga deputetët e VMRO DPMNE-s. Majoranca në Maqedoninë e Veriut është e përforcuar me më shumë se 65 deputet pas marrëveshjes me Aliancën për Shqiptarët. Zëvendës kryeministri i parë i Maqedonisë së Veriut Artan Grubi tha se shumica parlamentare ka deputet që nuk janë pjesë e qeverisë, mirëpo votojnë çështje ditore në kuvend. Ka deputet që nuk janë të kënaqur me punën e qeverisë, mirëpo votojnë çështje dhe identifikohen si pjesë e shumicës, deklaroi Artan Grubi, zëvendës kryeministri i parë i Maqedonisë së Veriut. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski e konsideroi jo serios, anti-europian dhe anti-amerikan idenë e alternativës për formimin e asociacionit të komunave me shumicë shqiptare. Duke marrë parasysh se ne këtu vetë i kemi rregulluar të drejtat se si do të jetojmë dhe se sa do të përparojmë dhe në bazë të asaj jemi bërë vend antar në NATO, jemi bërë vend që negocion me Bashkimin Evropian dhe siguria dhe stabiliteti në shtetin ton pas vitit 2001 është në nivel aq të lartë sa jemi vend zbatues i marrëveshjeve nga procesi i Berlinit, cilat i kanë firmosur të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor, deklaroi shefi i qeverisë në Shkup. Ndërsa ministri vetë qeverisjes lokale, Risto Penov, tha se të tilla deklarata mund të ndikojnë në raportet ndërnjëzore që për fat të mirë sot janë shumë të qëndrueshme. Bashkimi Evropian i bën një thirrje Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë të përpiqen të zhvillojnë marrëdhënie të mira ndërfshi njësore. Përfaqësuesi BE-s në Shkup tha se të dyja palët duhet të bëjnë përpjekje për ta zbatuar me vullnet marrëveshjen përfshinjësi të mirë dhe të përfitojë të dyja vendet. Euroambasadori në Maqedoninë e Veriut, David Gir, tha se të gjitha vendet kanë interes nga marrëdhëniet e mira ndërfshinjësore dhe kjo ndihmon ekonominë, krijon vende të reja pune, zhvillohet kultura dhe gjithë shoqëria. Grupi miqësisë me Maqedoninë e Veriut i Kuvendit të Republikës Kosovës kërkoi nga homologët maqedonas të mbështesin Kosovën për antarësim në NATO. Pas takimit me përfaqësuesit nga Shkupi, deputetja e Kuvendit të Kosovës Ganimete Mysliu dha detaje nga takimi dhe angazhimet e të dyja palëve. Ne aspirojmë integrimin tonë dhe dëmëtonë dhe në katën dhe rjatë antike. Në këtë rast, Maqedonia është në NATO dhe ne kërkuam edhe nga delegacioni që kemi në bështetje edhe me tej dëmëtonë për shtetin e Kosovës, që në këtë rukim që është aspirat e shtetit tonë, të jemi bashkë dhe ta kemi në bështetjen e shtetit sinë. Ndërsa kryetari i grupit parlamentar të Maqedonisë së Veriut për bashkëpunimin me Kuvendin e Kosovës tha se bashkëpunimi këtyre dy shteteve do të jetë shembull për shtetet e Ballkanit në rrugën atlantike. Apo pikë e parë e Ballkanit në funksion të ecjes tonë përbashkët rreth rrugëtimit të dy shteteve tona euroatlantik, integrimit në NATO dhe në BE. Shpresojmë që bashkëpunimi do ta ecim këtë rrugë. Po gjithë një duke e përmisur njëra tjetërën si dy shtete, gjithë më në funksion të qytetarëve. Ishte Afrim Gashi, kryetari i Partisë Alternativa në Maqedoninë e Veriut. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Përfundoi pa nënshkrim marrëveshje takimi mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, tryeza u ndërmjetësua nga shefi politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell dhe i dërguari i BE-s për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak. Takimi radhës i kryeministrit Kurti e presidentit Serb Vučić pritet të mbahet në 18 mars në Maqedoninë e Veriut. Kryeministri i Republikës së Kosovës fajsoi Serbinë për mos nënshkrimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Pas takimit në Bruksel, Albin Kurti tha se nuk ka nënshkruar asgjë për asociacionin, pasi Serbia nuk ishte e gatshme ta bënte një gjë të tillë. Unë nuk e kam nënshkruar, sepse pala tjetër nuk ishte e gatshme për ta nënshkruar. Unë kam shprehur gatishmërinë dhe interesimin tim që ta nënshkruaj këtë tekst,
Edhe unë mendoj që është dëm pse nuk është nënshkruar sonte, meqense u pajtuam. Sipas shefit të qeverisë në Prishtinë, plani franko-gjerman është një bazë mirë dhe një platformë solide për të ecur përpara. Diskutimet e mëtejshme do të jenë për planin e zbatimit për të cilën do të jetë takimi radhës i nivelit të lartë rreth muajit mars, deklaroi Kurti në pyetjen e gazetarëve sa do të zbatohet asociacioni me këtë plan, kur e ministri Kurti ka thënë se ajo është fjalia e fundit, praktikisht e nenit të fundit në marrëveshje dhe për këtë gjë është përgjigjur. Ndërsa pas takimit presidenti Serbis, Aleksandar Vučić tha se kishte luftuar për të ardhmen e Serbis, a i konfirmoj se pavarësisht vështirësis, bisedimet kanë qënë të sukseshme pasi roli shqiptarve në proces është dopsuar. Kemi luftuar aq sa ka qënë mundur në ato kushtet të vështira dhe kemi luftuar për të ardhmen e Serbis në paqe, për vazhdim të investimeve për shtetin ton, tha Vučić. A i u angazhua se do të mbaj premtimin për kushtetutën e Serbis dhe Kosovën e Metohin si pjesë të Serbis. Shefi BE-s për politikë të jashtme në konferencën për media ka thënë se kryeministri Kurti e presidenti Vučić kanë rënë dakord se nuk nevojiten diskutime të tjera për planin franko-gjerman. This is an important and significant development because since last summer. Ky është një zhvillim i madh, sepse nga vera e kaluar jemi përfshirë në menaxhime krizash, me fokus vetëm në kriza, nga kriza në kriza, duke tentuar që të kontrollojmë krizat në terren. Another trying to control the tensions on the ground. Sipas tij, ky propozim i Bashkimit Evropian është i miratuar nga Këshilli i Evropës dhe që nga atëherë jemi angazhuar në një diplomaci intensive. Borrell premtoi se nga mesi apo fundi marsi do të mbyllin tërësisht procesin. Dy partitë më të mëdha opozitare në Kosovë, Partia Demokratike e Kosovës e Lidhja Demokratike e Kosovës, kanë kritikuar pranimin e propozimit evropian nga kryeministri Albin Kurti. Sipas tyre dy partive, me këtë propozim për normalizimin e raporteve me Serbinë, Kosova ka humbur njohjen e ndërsjellë dhe ka pranuar që të themelojë asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë. Aty nuk flitet për njohjen nga pesë vendet mosnjohëse të BE-s, nuk flitet për hapjen e rrugës drejt antarësimit në NATO, as për marrjen e statusit kandidat për antarësim në BE. Shkroi në Facebook kreu i PDK-s Memdi Krasniqi. Edhe LDK-ja u shpreh kritike ndaj Kurtit, duke argumentuar se propozimi nuk përfshin njohjen, por parashes zbatimin e marrëveshjes për asociacionin. Ndërsa kreu i subjektit të tretë më të madh opozitar në Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, e cilsoi si arritje të madhe pranimin e propozimit evropian. Qeveria e Kosovës njofton zyrtarisht pranimin të pandryshuar të propozimit të Bashkimit Evropian për normalizimin e marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit. Përmes një komunikate përshtyp thuese, në takimin trepalësh u ra dakord që teksti i propozimit të Bashkimit Evropian nuk do të ndryshohet, edhe pse Serbia nuk është treguar e gatshme për ta nënshkruar. Sipas njoftimit zyrtar të qeverisë Kurti, palët do të fillojnë bisedimet për planin e zbatimit. Ai duhet të përmbajë detaje konkrete dhe jetë gjithëpërfshirës të ofrojë efektivitet në zbatim dhe të jetë i sekuencuar në mënyrë të balancuar. Detajet e marrëveshjes zyrtare të pafirmosur mes Vučić dhe Kurtit na i sjell kronika në vijim përmes një dokumenti të publikuar nga vetë Bashkimi Evropian. Të vedishëm për paprekshmërinë e kufive dhe respektimit të integritetit dhe sovranitetit territorial, si dhe mbrojtja e pakicave kombëtare, janë kushtet themelore për paqen. Duke vepruar nga fakti historik dhe pa paragjykuar pozicionet e ndryshme të palëve në lidhje me çështje themelore, përfshirë çështjen e statusit, me dëshirën për të krijuar kushte për bashkëpunimin midis palëve për të mirën e njerëzve, mes të tjerave kanë rënë dakord që të dyja palët do të njohin dokumentet relevante dhe simbolet kombëtare të njëra tjetrës, përfshirë pasaportat, diplomat, targat automjeteve e vula doganore. Në nenin 2, thuhet se të dyja palët do të udhëzohen nga qëllimi dhe parimet e përcaktuara në kartën e kombeve të bashkuara, veçanërisht ato që kanë të bëjnë me të drejtat sovrane të shteteve, respektimin e pavarësisë, autonomisë dhe integritetit territorial të tyre, të drejtën për vetvendosje, mbrojtjen e të drejtave të njeriut dhe mosdiskriminimin. Neni 3 garanton që në përputhje me kartën e kombeve të bashkuara, palët do ta zgjidhin çdo mosmarrveshje ndërmjet tyre vetëm në mënyrë paqësore e do të përmbahen nga kërcënimi apo përdorimi i forcës. Neni 4 palët nisën nga supozimi se asnjëra nga këto të dyja nuk mund ta përfaqësojë palën tjetër në sferën ndërkombëtare apo të veprojë në emër të saj. Serbia nuk do ta kundërshtojë antarësimin e Kosovës në asnjë organizatë ndërkombëtare. Neni 5 parashikon që asnjëra palë nuk do të bllokojë ose do të inkurajojë të tjerët të bllokojnë përparimin e palëve në rrugët e tyre perspektive drejt BE-s bazuar në meritat e tyre. Të dyja palët duhet të respektojnë vlerat e përmendura në nenin 2 dhe 21 të Traktatit të Bashkimit Evropian.
Neni 7 thot se të dyja palët janë të përkushtuara në arritjen e marrëveshjeve specifike dhe garancive, në përputhje me instrumentet përkatëse të Këshillit të Evropës, e duke përdorur përvojat ekzistuese europiane për të siguruar një nivel të përshtatshëm të veçeverisjes për komunitetin serb në Kosovë dhe mundësinë e ofrimit të shërbimeve në disa fusha specifike, përfshirë mundësinë e ndihmës financiare nga Serbia dhe kanale të drejtpërdrejta të komunikimit të komunitetit serb me qeverinë e Kosovës. Palët do ta zyrtarizojnë statusin e Kishës Ortodokse Serbe në Kosovë, do të ofrojë një nivel të lartë të mbrojtjes së trashëgimisë fetare kulturore serbe në përputhje me modelet ekzistuese europiane. Në 10 thuhet se palët do të krijojnë komisionin e përbashkët të kryesuar nga BE-ja për monitorimin e zbatimit të kësaj marrëveshje. Të dyja palët konfirmojnë detyrimet e tyre për zbatimin e të gjitha marrëveshjeve të dialogut nga e kaluara. Zëvendës kryeministri i Kosovës para Komitetit për Politikë të Jashtme në Parlamentin Evropian tha se marrëveshja e Brukselit kërkon një mekanizëm që funksionon si institucion jo qeveritar e jo si autonomi për serbët. Marrëveshjet e kaluara që kanë të bëjnë me Brukselin si dhe plani atisaret nuk bëjnë thirrje për autonomi, deklaroi Besnik Bislimi. Sipas tij, marrëveshjet kërkojnë një mekanizëm që do të synojë koordinimin e komunave me shumicë serbe në formën e një asociacioni. Një institucion jo qeveritar e jo si autonomi territoriale në asnjë pjesë të vendeve, qoftë komunat e veri apo jug. Rreth 60% e pakicave jetojnë në komunat e jugut Kosovës, pjesa tjetër jeton në 4 komunat e veri, sqaroi Besnik Bislimi në Bruksel. Kryeministri i Shqipërisë e konsideron një zhvillim historik dakordsinë me Serbisë dhe Kosovës për planin e vendeve europiane për marrëveshjen e normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Edi Rama inkurajoi fuqishmërisht të gjitha palët e përfshira të vazhdojnë të punojnë për një zbatim të shpejtë. Ai garantoi se për paqen dhe bashkëpunimin Shqipëria është dhe do të mbetet besim plot, do të jetë një shembull. Ne mbështesim plotësisht çdo përpjekje për të kapërcyer të kaluarën, tha Rama. Ai uroi që askusht mos e akuzoi Albin Kurtin për tradhti apo harrez, por gjithkusht të kuptoi se kryeministri i sotëm i Kosovës ka bërë gjën e dur duke hedhur një hap të parë me shumë rëndësi drejt daljes nga Kurti i të djeshmes. Hapa të tjerë pasofshin pa humbur kohë, shkruan kryeministri i Shqipërisë në Twitter. Ndërsa kryeministri i Maqedonisë së Veriut është treguar i gatshëm të mirëpresë takimin e 18 marsit mes përfaqësuesve të Kosovës dhe Serbisë, Dimitar Kovacevski tha se propozimi evropian për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës është jashtëzakonisht i rëndësishëm për të ardhmen dhe stabilitetin e rajonit, dhe Maqedonia e Veriut njëherë dëshmon se është faktor stabiliteti përkatësisht vendantar i NATO-s, i cili filloi negociatat me BE-n si një vend që kryeson në SBN, organizatën më të madhe të sigurisë në Europë. Në takim pritet të marrin pjesë përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Josep Borrell dhe përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian për Dialogun Miroslav Lajçak. Bota. SBA-u ka dhënë 30 ditë kohë të gjitha agjencive federale të fshijnë TikTok-un nga të gjitha pajisjet qeveritare. Aplikacioni i mediave sociale me pronësi kineze, e që është bërë shumë popullor në të gjithë botën, është vënë në një kontroll nga Washingtoni për shqetësimet e sigurisë. Ndalimi i urdhëruar nga Kongresi në fund të vitit kaluar pasohet me veprime të ngjashme nga Kanadaja, BE-ja, Tajvani dhe më shumë se gjysma e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në dhjetor Kongresi votoi për të ndaluar punonjësit federal që të përdorin aplikacionin dhe i dha administratës 60 ditë për të nxjerrë direktiva. Shumë agjenci qeveritare përfshirë Shtëpinë e Bardhë, Departamentin e Mbrojtjes, Departamentin e Sigurisë Kombëtare dhe Departamentin e Shtetit e kishin ndaluar TikTok-un nga pajisjet qeveritare. Kanadaja paralajmëron dalimin në përdorimin e aplikacionit TikTok në të gjitha pajisjet qeveritare duke nisur nga dita e martë. Vendimi vjen pas një rishikimi që i është bërë këtij aplikacioni nga zyrtar qeveritar për informacionin. Ne po marrim vendimin që për të punësuarit qeveritar dhe për pajisjet qeveritare është më mirë që të mos ketë qasjen në TikTok për shkak të shqetësimit që kanë njerëzit në lidhje me sigurinë. Qeveria kanadeze tha se ky aplikacion paraqet nivel të pashembull të rrezikut për privatësinë dhe sigurinë. Kryeministri kanadez Justin Trudeau tha se ekzistojnë mjaftueshëm shqetësime për sigurinë e këtij aplikacioni. This may be a first step. Ky mund të jetë hapi i parë. Ky mund të jetë hapi i vetëm që ne na duhet të marrim, por çdo hap që na duhet të marrim, duam që të sigurohemi se po i mbajmë kanadezët e sigurt. Mendoj se teksa qeveria merr këtë hap të rëndësishëm, duke u thënë të gjithë nëpunësve federal se nuk mund të përdorin më TikTok-un në telefonat e punës. Shumë kanadezë, nga biznesmen tek individët, do të reflektojnë për sigurinë e të dhënave të tyre dhe përpasoj do të marrin dhe vendimet e tyre.
Vendimi vjen disa ditë pasi edhe Komisioni Europian prezantoi një ndalesë të ngjashme. Përfaqësues të TikTokut kanë thënë se kompania është e zhgënjur me këtë vendim. TikToku është kritikuar dhe në të kaluarën për përdorimin e informacionit personal dhe për lidhjet me qeverinë kineze. Qeveria izraelite dha miratimin fillestar për një projekt ligj që do të lejonte gjykatat të vendosin dënimin me vdekje për sulme terroriste që përfshin shtetas izraelit. Miratimi u dha pavarësisht kundërshtimit të pritur nga prokurori përgjithshëm dhe përpjekjeve të supozuara të partijës Likud të kryeministrit Benjamin Netanyahu për ta vonuar atë, raporton The Times of Israel. Komiteti ministror i legjislacionit miratoi votimin e projektligjit i cili ka kohë që është mbështetur nga partia ekstremiste e ministrit të sigurisë. Teksti i projektligjit parashikon se gjykatat mund të vendosin dënime vdekje për ata që kanë kryer vrasje me motive nacionaliste kundër qytetarëve të Izraelit. Raportojnë The Times of Israel. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.